Selam aleyküm, thot fëmit nuk flajnë pa shuh Kur'an YouTube edhe du të me lonë deri në sabah lë shuh Kur'anin. Aleyküm selam, rahmetullah. Ban mi lë shuh fëmive edhe vetës Kur'an kur je duke, kur bjen me rame fjet. Ka prej djetarve që kanë thonë, kanë diskutua ban me lonë natën kur je të fjet Kur'anin shuh të apo jo. Për neve themi lë shuh fëmive Kur'an nuk ka problem kur bin me fjetë ata, edhe ti kur bjem me fjetë. E ndërkohë nëse ndodhë që ju za gjumi, inshallah s'ka problem, por nëse ke mundësi, nëse ke mundësi me enal, kur ti nëzën fëmi gjumi, nëse rasisht edhe ty të ka zonë gjumi pa enal Kuranin, nuk ka ndo një problem. Thjesht ata kur kanë diskutu që amelon të natën shu, amelon 24 orë në shpe, e kanë pas për qëllim që mos rasisht njeri ju mos për neglizhon ku të ulshu në nëstëpë si kur për i humbaj respekti dhe vlera. Por nëse fmit dojnë me ilshu edhe janë mësujen eduku me këtë gjë, normal që kjo është mirë, sepse ka në të kundër të njerë që ilshojnë muzikë, edhe fmit mësojnë me muzikë, subhanallah, edhe nuk flenë pa ta, edhe normal kjo është të dëmshme edhe në aspektin fetar edhe ato psikologjik, e për psikologjik këthe unë të psikologët edhe të mjekët ju të regojnë ma mirë se sa unë, pse mas me bo me Kur'an, inshallah ta'ala. Zoti t'i rujtë e vlatë ty edhe gjithë e vlatë e njerëzimit.